Noizi kthehet në mollën e sherrit, nisin kërcënimet me stresi dhe klevjos. E gjitha nisi me sherrin e krijuar mes klevjos dhe noizit. Sherri u shoqërua me arrestimin e klevjos. E gjithë situata ndryshoi kur ai goditi noizin përpara lokalit të tij. Për të ndjekur publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Stresi gjatë kohës së konfliktit mes dy reperave vendosi të dilte hapur krah noizit, me të cilin ka patur një armiqësi prej kohësh, por si duket qëndrimi i tij në krah të noizit ka rregulluar marrëdhënien mes dyshes, pasi të dy tashmë janë miq të mirë. Dhe si duket rregullimi i marrëdhënieve me noizin i ka kushtuar stresit prishjen e një tjetër miqësie. Miqësia e re duket se nuk është pritur fare mirë nga Klevjo dhe ka prishur raportet mes të dy reperve. E gjithë kjo ka çuar në konfrontime të shumta mes dyshes ku kanë shpërthyer në ofendime dhe kërcënime në rrjetet sociale. Nuk ka qenë i vonuar reagimi Klevjos, i cili nuk është kursyer as pak në ofendime dhe kërcënime ndaj stresit, duke e theksuar se nuk e fal Arkimedin.